Të gjitha këto pikat që ne ju kemi quar dhe që kryojnë një problematik të dualizimit të normave të cilat kur të vine të zbatohen do kryojnë një mos kuptim apo një kuptim i cili në përmbajtje të thell do të prekte lirin e kërkimit shkencor edhe autonomin universitare. Pra nevoja për të pasur aktor të tjerë në kërkim shkencor nuk i jep të drejtë askujt që të mohoj parimet e gjithë pranuara të funksionimit të arsimit lartë i cili është dhe aktori kryesor i kërkimit shkencor jo në Shqipëri, por në gjithë botë. Ka aktor tjerë, ka para. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që duke krijuar dualizëm dhe duke dashur të investohet në kërkim shkencor, atë e kërkimin shkencor e vendosim në korniza. Vendosim autoritetin e ministrit, vendosim autoritetin e akademisë shkencave, edhe si zhvillues, edhe si vlerësues, ndërkohë që ligji për arsimin e lartë, vlerësimin e ka brenda institucionit të arsimit të lartë, e thotë rregullohet me statut dhe me aktet e brendshme të arsimit lartë. Pra, nuk bëhen ca diferencime të cilat janë shumë të rëndësishme për të kuptuar çfarë është 90% dhe çfarë është 10%. Unë sa shumë ka. Ka përkufizime të ndryshme që janë totalisht të ndryshme midis ligjit dhe projekt ligjit. Ligjit për arsimin e lartë dhe projekt ligjit. Për ato që kanë problematika pasaj kushtetuse, është neni 7. I cili janë disa dispozita. I marë se unë kam shumë letra para edhe së di ku të referohen për para, asuji së mbo hajër, por që neni 1 organizim e funksionimin e sistemit shkencës bie ndesh me neni 1-1 gërma bë të ligjit për arsimin e lartë duke u referuar së bashku me paragrafin e 2 të neni 22 që jep mundësi institucioneve që t'japin edhe mësim në 2 cikle. Do t'i lë këto në pikën 7 të nenit 4 thuhet konkurenca në shkencë që nënkupton vrimtaria kërkimore shkencore që bazuar në kushte të njëjta të barabarta për gjithë palët e përfshira në këtë vrimtari. Si garantohet barazia? Është deklarative. Çfarë do të thotë barazi? Vërtet është, po si garantohet barazia? Pra, çfarë janë normat që garantojnë barazinë? Ka dy xhepa qeveria që do jap, një për shkencën, një për arsimin, kuptohet që do bashkohen. Dhe që aty ku duhet theksi është rritja po e kontributit për shkencën, sepse shkencë me fjalë nuk bëhet, por që të qorientosh kontributin financiar në ne 33, 34, 35 të projektit dhe t'i hapësh ato nuk është çështje ekskluziviteti për arsimin e lartë, por është çështje e mënyrave se si mund të financohet. Po, nëse tregu ka nevojë për kërkim, ne arrojmë një vendim të shit ministrave që është fuqi dhe që është amenduar së fundmi, që të gjitha institucionet shtetërore, të cilat kanë nevojë për konsulencën apo mbështetjen me kërkim në fusha të caktuara, ofertën e parë duhet t'ia japin institucionet publike të arsimit lart. Tu do thot, miku im, pse vetëm publikeve dhe jo publikeve. Po kështu e thot vendimi i shit ministrave. Neni 7
Institucionet vlerësuese të veprimtarisë së kërkimit shkencor janë Ministria dhe Akademia e Shkencave. Akademia e Shkencave është shtuar në versionin e fundit. Ka qenë vetëm Ministria. Dhe mirë kam bërë, thot Gjinushi. Mirë kam bërë sepse Gjinushi është edhe aktor, por është edhe vlerësues. Është njësoj sikur të rikthehemi edhe ne, edhe aktor dhe vlerësues. Jo, s'mund të jesh. Te drafti. Nuk mund të jesh. Vlerësues sipas ligjit për arsimin e lartë janë vetë institucionet e arsimit lartë. E ka thënë gjykata kushtetuese pa dalë akoma ligji për arsimin e lartë në 2009. Tani, ajo që dua të them është që kjo normë është në kundërshtim me kushtetutën. Nuk mund të jetë vlerësues qeveria për kërkimin shkencor.